Korça hynë në ditën e 21 pas një rast të ri të personave të prekur nga virusi COVID-19. Shifra këto që tregojnë se rreziku i përhapjes së këtij virusi në juglindje të vendit tashmë është më i ulët dhe shumë shpejt edhe bashkia Korçës pritet i bashkohet bashkive të tjera të qarkut si zonë gjelbër. Burimet të siguruara pranë njësive vendore të kujdesit shëndetësor bën me dije se në 24 orët e fundit janë dërguar drejt Tiranës pranë Institutit të Shëndetit Publik 3 tampona për raste të dyshuara dhe të tre kanë rezultuar negativ. Në kushtet të tila, po të njëjtat burime bën me dije se 2 tampona janë nisur nga Korça, për persona që kishin shfaqur më herët shenja të ngjashme me ato të COVID-19, por nuk rezultuan të jenë prekur nga ky virus, ndërsa një tampon u dërgua nga Pogradeci, edhe ky ka rezultuar negativ. Për 21 ditë me radhë, qarku i Korçës është i pastër dhe pas një rast të ri të prekur nga virusi rrezikshëm. Në krahun tjetër, nga 19 infektuarit në total në këtë qark me koronavirus, 18 janë shëruar tashmë duke u kthyer jetës normale, ndërsa vetëm një nga të prekurit me COVID vjen të marrë shërbim mjekësor pranë spitalit Shefqet Ndroqi në kryeqytet.